Swift ka lindur më 13 dhjetor të vitit 1989 dhe është një këngëtare dhe kompozitore amerikane. Shkrimet e saj narrative të cilat shpesh përqendrohen në jetën e saj personale, e kanë bërë atë të marrë për gërzime kritike dhe një mbulim mediatik. Ajo ka lindur në West Reading dhe u zhvendos në Nashville, në Tennessee, në 2004 për të ndjekur një karrierë në muzikën country. Albumi i saj debutues në vitin 2006 ishte albumi në klasifikimin më të gjatë të viteve 2000 në Billboard 200. Singli i saj i tretë, My Song, e bëri atë personin më të ri që shkruajti dhe këndoi një këngë numër 1 në Billboard Hot, tabela e këngëve të vendit. Fearless në vitin 2008 zirohet në stilet pop të vendit dhe fitoi çmimin Grammy për albumin e vitit. E tronditur në suksesi që pati me Love Story dhe You Belong With Me, Fearless u certifikua si Diamond nga shoqata e industrisë së regjistrimit të Amerikës. Speak Now, albumi i saj i tretë në studio, ndërthuret me pop dhe ndjeshmëri rock dhe është cilësuar në top 10 single Mine dhe Back to December. Albumi i saj i katërt në studio, Red, në vitin 2012, eksperimenton në zhanre të ndryshme pop, rock dhe elektronik. Përfshinte 5 top këngët më të mira: We Are Never Ever Getting Back Together, hitin e saj të parë në Billboard Hot 100, në numër 1, dhe I Know You Were Here, Trouble. Në albumin e saj të 5 në studio në 2014, Swift njoftoi kalimin e saj të plot në pop. Regjistrimi i saj e bëri Swift si artisten e parë solo femër, që fitoi 2 herë çmimin Grammy për albumin e vitit dhe grumbulloi 3 hite numër 1 të Billboard Hot 100, Shake It Off, Blank Space dhe Bad Blood. Ajo regjistroi tingullin elektronik pop në 2 albumet e saj të arshëm në studio, Reputation në 2017, i cili përfshin elementet të hip-hopit dhe paraqiti singullin unik numër 1 të Billboard Hot 100, Look at What You Made Me Do, dhe Lover në 2019, albumi më i shitur në botë i studios në vitin 2019. Albumet alternative të 8 dhe të 9 në studio të Rock, Folklore dhe Evermore u publikua në vitin 2020. Ishin të vetmet të cilat e bën aktin e parë që debutoi njëkohësisht në krye të Billboard 200 dhe Hot 100 dy herë. Me shitje të mbi 200 milion rekordeve në të gjithë botën, Swift është një nga artistëve më të shitur të muzikës në të gjithë kohërave. Falënderimet e saj përfshin 10 çmime Grammy, 1 çmim Emmy, 7 çmime rekord botërore Guinness, 32 çmime muzikore amerikane, që janë fitimet më të shumta nga një artist, dhe 23 çmime muzikore Billboard, fitimet më të shumta nga një grua. Ajo u rendit e 8-ta në Billboard Greatest of All Time Artist, dhe si tekst shkruese u njoh në Rolling Stones Songwriters All Time në vitin 2015. Swift është përfshirë në renditje të ndryshme të fuqisë, të tilla si lista vjetore e Time me 100 njerëzve me më ndikim në botë, përkatësisht në vitet 2010, 2015 dhe 2019, dhe Forbes Celebrity 100, duke parë në vitet 2016 dhe 2019. Ajo u emërua si Woman of the Cat në vitin 2010 nga Billboard The Artist of the Cat nga 2010. Në American Music Awards dhe 2 nga albumet e saj të paraqitura në 500 albumet më të mëdhenj të Rolling Stones të gjithë kohërave, përkatësisht në vitin 2020. Në kusht të vitit 2017, Swift paditi me sukses David Muller, një ish personalitet i shfaqjes në mëngjes për Denver's. 4 vite më parë, Swift kishte lajmëruar se ai e kishte sulmuar seksualisht atë, duke e sharë në një ngjarje. Pasi u pushua nga puna, ai akuzoi Swift se ishte një gënjeshtër ajo çfarë tha dhe paditi atë për dëmet që pati ai nga humbja e tij e punës. Më njëherë pas kësaj Swift paditi për sulm seksual atë. Juria refuzoi pretendimet e tij dhe vendosi në favor të Swift. Më pas Swift pastroi llogarinë e saj në rrjetet sociale dhe lëshoi Look What You Made Me Do, si dhe këngën kryesore nga albumi i saj i 6, Reputation. Kënga kryesoi në top listat në Australi, Irland, Zelandën e Re dhe SBA. Swift lëshoi Reputation në nëntor të 2017. Albumi përfshiu një tingull më të rënd, më të rret elektropop, me hip-hop dhe ndikime po ashtu të zhanrave të tjera. Ishte gjithçka shumë e re për Swift. Ajo debutoi në krye të Billboard 200 me shitje në javën e parë prej 1.21 milion kopje. Me këtë arritje Swift u bë e para që kishte 4 albume të shitur me 1 milion kopje brenda një jave në SBA. Albumi kryesoi në top listat në NBA, Australi dhe Kanada. Javën e parë shitje në të gjithë botën arriti në 2 milion kopje. Albumi ka shitur mbi 4.5 milion kopje në të gjithë botën që nga viti 2018, duke përfshirë kështu edhe hyrje në top 500 e SBA-s.
Singla të dyre përfshin edhe karrierën e gjatë të Taylor Swift, e cila u lëshua ekskluzivisht në radio të vendit në SBA dhe shërbyen si singlat më të fundit edhe në Australi. Përsa i përket jetës personale, sigurisht nuk i ka qëndruar larg vëmendjes mediatike edhe jeta e Taylor Swift. Ajo e mbante marrëdhënien e saj me Joey Allen larg vëmendjes dhe shpesh fansat e pyesnin nëse ishin fejuar apo martuar fshehurësi. Por si u takuan për herë të parë Taylor dhe Joe dhe sa kohë kanë qenë së bashku? Ktu është një kronologji e plot. Albumi i Taylor Swift ishte plot rrëfime romantike dhe tekste emocionale që supozohet se kishin të bënin me të dashurin e saj, dhe fansat vionin të prisnin të dëgjonin atë me shumë dëshirë. Kështu ka qenë edhe jeta personale e Taylor Swift, herë larg vëmendjes mediatike, e herë goxha e tillë për të.